Përshëndetje, me Jakub takohemi përsëri sot të diskutojmë për çështjen në dokumentet publike dhe legjislacionin për media. Për më shumë ju ftoj të ndisni materialin që kemi përgatitur për ju. Qasja në dokumentet publike është e drejtë e garantuare çdo qytetari të Republikës së Kosovës. Institucionet duhet të përgjigjen në një kërkesë të tillë brenda 7 apo 14 ditësh nga dita e parashtrimit të saj. Fillimisht na tregoni se a ka një lloj raporti ku tregon se sa ka kërkesa për qasje në dokumentet publike prej anës qeverisë. Zyra e Kryeministrit në fakt është obliguar që në çdo vit kalendarik të hartojë një raport gjithë përfshirës e quajnë ata me numrin e kërkesave për qasje në dokumente publike që ju bëhet të gjitha institucioneve të Kosovës. Këtë vit ende nuk ka dalë, nëse nuk po gabojë deri në mars edhe koha kur do të hartohet ky raport. Po në fakt është ky raport që tregon anën zyrtare të kërkesave për qasje në dokumente publike. Ne kemi pas raste në të kaluarën kur kemi pa vetë, sepse kishim një projekt dhe kishim dërgu 10 kërkesa në për disa komunat Kosovës, dhe asnjëra nga këto komuna nuk i kishin tregu në këtë raport mandej kërkesat që ne i kishim dërzu në atë ko, po flasë, ka disa vite mrapa. Ndërsa si është eksperienca e lëvizjes fal karshi qasjes në dokumentat publike? Po, për shkak të punës përditshme që bëjmë në monitorimin e prokurimit dhe të qeverisë dhe disa fusha tjera, jo të gjitha dokumentet që në nevojitën për hulumtime tona dhe i gjejmë në websajtet zyrtare, pavarësisht që ato do duhet të ishin publike. Kështu që kërkesa për qasjen dokumente publike mbetet të mjeti i fundit që ne duhet të përdorim për t'i gjetë ato dokumente. Në këtë rast, kemi një përvojë disa vjeqore me këto kërkesa. Dëdeja ta përmendja, kërkesën për qasjen dokumente publike në dosjen e tenderit për ndërtimin autostradës Prishtinë-Vërmicë, e cila na është refuzuar dhe për cilën ne si fol e kemi pa ditë Ministrinë e Transportit, ka qenë atë ku kështu e mruar, tash është Ministria Infrastrukturës, fatkeqësisht janë ndashur disa vite të tëra, që ne të kemi një përgjigje nga gjykata themelore e Prishtinës. Fatmirësisht përgjigja ka qenë në favor tonin, dhe të e ka pa gjykata si të drejt kërkesën për qasje që ne si po e kishim bërë. Mirë po, Ministria Infrastrukturës e ka shfrytzu drejtën e vetë të ankesës dhe 4 vite që lëndash në gjykatën e apelit dhe ende nuk kemi një përgjigje rreth kësaj çështje. Edhe pse kanë kaluar shumë vjetë. Edhe pse kanë kaluar shumë vjetë, më shpresoj që ata që e dëgjojnë nuk do të dekurajohen dhe të mos bëjnë kërkesa në qasje dokumente publike. Ndërtimet e autostradave ta quajnë shumë, vërtet kanë kushtu shumë buxhetit të Kosovës dhe vërtet dhe duhej gjithë cent shpenzimit të parasë publike që tjetë publik për gjithë qytetarët e Kosovës, fatkeqësisht tek ne nuk ndodh një gjë e tillë. Prandaj edhe kemi insistu se kem pas edhe pyetjet e tilla, çka ju duhet tash nëse del dhe i merrni ato dokumente. Duhet dihet sa ka kushtuar ndërtimi asaj autostrade, do të thotë në çdo cent të shpenzuar për ndërtimin e saj, jo vetëm të asaj, por kemi edhe problemin tjetër mandej edhe me ndërtimin e autoudhës që quhet Prishtinë-Gjilan, do të thotë në 22 kilometrat e parë. Edhe këtu nuk i kemi pas qasjen e të gjitha dokumentet që i kemi kërku si fal. Arsyetimi i tyre ka qenë se nuk ekzistojnë, nuk po mundën t'i gjejnë për shkak të ndrimit të zyrtarëve të prokurimit në këtë ministri. E problemin ma kryesor, ma aktual, që vazhdoj ta përsëris sa herë me japët mundësia, e kemë rrëth procesit të shpronësimit për të parcela për gjatë ndërtimit të autostradës Prishtinë-Gjilan. Do të thotë kemi bën një kërkes, janë ndru 3 ministra, do të presim shpresoj edhe të 4 të nësërish dhe do të bëjmë kërkesën e njëjtë. Si fol, kemi kërku nga Ministria Financave, konkretisht departamenti që bën vlerësimin e pronave që është në kuadër të kësoj ministrie, që të na japë qasje se sa është vlerësimi që ju ka bërë se cilës parcelë.
Na është refuzu kërkesa me arsyetimin se janë dhëna personale. Ne tutje kemi bërë ankesë tek avokati i popullit, cilët edhe kanë bërë një raport për këtë çështje. Në të njëjtën kohë kemi kërkuar edhe një këshill nga agjencia për mbrojtjen e dhënave personale për të parë nëse janë dhëna personale dhe po dëmtojmë dhënat personale. Të dyja këto dokumente janë në favor televizijës fal, sepse kemi të bëjmë me shpenzim të paras publike dhe përderisa shpenzimi paras publike i buxhetit të shtetit, cili është i taksapaguesve të Kosovës, atëherë çdo cent duhet të jetë publik, për shkak se kemi pas raportime të shumta për keqpërdorime të mëndshme që janë bërë sa i përket qoftë vlerësimit, po dhe shitbleriet paraprakisht të pronave për gjatë ndërtimit të kësaj autostrade. Do të thotë i kishim ministrin Bedri Homza në fillim, i kishim ministrin Besnik Bislimi dhe fundit është ministrja Hikmete Bajrami, që të tre nuk në kanë ofru qasje. Pavarësisht një diskutimi që i kishim edhe me zëvendës ministrin e financave, a i tha se nuk ka pas njëri për një kërkes të tilë, ne e përsëritëm kërkesën prapë të zëvendës ministrin Agim Krasniqi, po kanë kaluar 3, nëse s'po gabej 4 javë dhe nuk kemi sërish përgjigjas nga ky zëvendës ministër. Me gjithë do t'a presim edhe ministrin tjetër dhe do t'a dërgojmë prapë kërkesën e njëtë sepse nuk do të heqim dorë. Nuk kemi pasur raste ku kërkesat tona, dhe më thënë, afati i përgjigjes apo le të themi kozgjatja ka marrur vite të tëra, këtë rast nuk i kemi pas, ndërsa kemi pasur raste të ndryshme, dhe më thënë, interesante gjatë kërkesave, dhe më thënë, gjatë periudave të ndryshme, ku kemi ushtru kërkesa për qasin dokumente publike, po ashtu në institucionet të ndryshme. Ju e dini që në bërë baza ligjore apo le të themi legjislacioni thotë që afati për përgjigje në një dokument, në një kërkesë për qasjen dokumente publike është 7 ditë, në rastet caktuara ky afat mund të zgjatet deri në 15 ditë. Dhe ne kemi pasur domethënë raste kur për shembull komuna apo institucioni, ministria e caktume nuk na është përgjigjë mbranda afatit ligjor, apo ka këthy email që nuk na ofron dokumentet e caktume sepse nuk i posedon ose nuk ka informacion. Thjesht do me thënë dhe ne kemi qenë të bindur se kemi të drejt, ose kërkesën e kemi parashtruar në mënyrë të drejt, sepse atë informacion ose atë dokument e prodhon dhe administron institucioni i caktum, dhe në cilin do rast do me thënë të refuzimit qoftë me heshtje, qoftë refuzimit përmes e-mailave nga ana institucioneve, ne gjithmonë kemi shfrytzuar mjetet juridike në dispozicion, siç është kërkesa për rishqyrtim në institucionin apo në tek zyrtari më i lartë të institucionit që sipas ligjit është zyrtari kryesor administrativ në të gjitha nivelet e institucioneve, dhe po ashtu edhe ankesën tek avokati i popullit. E përmendëm më herët, sipas ligjit të ri, ankesa e tillë duhet të dorëzohet tek komisioneri për qasjen dokumente publike, mirë po meqense domethënë nuk e kemi akoma zgjidhur, akoma ankesat i deponojmë tek avokati i popullit. Dhe ka raste domethënë në të shumtën e rasteve fatkeqësisht realizimi i të drejtës për qasjen dokumente publike bëhet përmes ndihmës së avokatit të popullit, kur avokati intervenon për të ndihmuar organizatën në bazë të ankesës e cila është deponuar për me realizuar qasjen. Dhe në këtë kuptim, domethënë kemi raste kur pas intervenimit të avokatit popullit azëm në institucion i caktuar vendos me të ofrojë qasjen në dokumente, edhe pastaj të pyet thotë kush ju ka thënë me u ankuta avokati popullit, sepse unë kam qenë pushim vjetor edhe normalisht që nuk t'i kom ofru dokumentet. Dhe me thonë këtu, përveç se e shofim një munges të integritetit komplet të një zyrtari publik, i cili është i mandatum, apo le të themi ka kompetencë për ofrimin e qasjes në dokumente publike, shofim dhe me thonë edhe mungesën e gatishmërisë institucionit për të zavendësuar apo për të kaluar dhe me thonë detyrat e një zyrtari i cili shkon në pushim vjetor të një zyrtar tjetër në mënyrë që mos me u cënu qasja në dokumente publike në këtë rast. Apo kemi edhe rastet të tjera kur edhe pse ka intervenu avokati popullit,
procedurat të tila zgjosin, do me thënë, me muaj të tërë, ku ndoshta dhe në fund nuk e marim dokumentin në dispozicion fare, apo ka posë roste dhe kur kemi kërkuar marveshje të caktuar atë cilat i kanë bërë qoftë institucionet me kompani private, qoftë në ndonjë investitor të caktum, nuk na është ofru qasjen, momentin kur avokati popullit ka intervenu dhe i ka dhënë të drejt organizatës për me pas qasjen ato informacione, ato lloj marveshje janë prish fare, dhe me thënë janë shfuqizu dhe nuk na është lënë në dispozicion as neve si organizat, po as publikut me pas qasje dhe me pas e qka ka qenë objekti i atyre marveshjeve, e që në lupën tonë gjithmonë këto që është e shifën sikur me një, dhe me thënë se ka pasur informacione apo dakordonca të caktuara të cilat nuk kanë qenë të mirën e publikut, me qenë se si të tila jënë prish në momentin që na është dhënë e drejta për qasjen ato marveshje. Apo edhe rastet të tjera, si që është për shembull ne kryesisht punojmë me, apo monitorojmë prokurimin publik në Kosovë, dhe rastet më që sharoke, le të themi, janë edhe rastet kur ne kërkojmë qasje në dokumentet të një tenderit të caktum, apo të një kontratet të caktum të lidhur përmes procedurave të prokurimit publik, dhe akoma pa e realizu qasjen, apo akoma pa përfundu afati ligjor prej 7 ditëve, ne marrim telefonata nga operatorët ekonomik, cilët na pyesin sepse po mirëmi, do me thënë, me ta, apo pse po mirëmi me tenderin e caktum. Kështu që, do me thënë, këtë kuptim e shofim që zyrtarët komunal e rjedhin informacionin, apo zyrtarët tjerë në nivel të ministrive, e rjedhin informacionin tek operatorët ekonomik, për cilve ju të regojnë se një organizat e caktume, apo një pal e caktume është, ka kërku qasje në dokumente të ati tenderi apo të asaj kontrate me cilën, do me thënë, operatori është shpërbly. Kështu që, do me thënë, kjo mund të shifët në dy aspekte, varsisht tash qasjen sa serioze është, do me thënë, le themi telefonata, nëse mund të kuptohet, varsisht prej përmbajtjes të fjalëve që flet operatori, po kryesisht këto forma, dhe me thënë, konsiderohen që të jenë presione, shantaje, apo thjesht minimizim i hapsirës për me kry punën e vetë një zyrtar në organizatën tonë, apo në cilën dhe organizatë tjetër që shri civile. Mediat ka nevojë të përhershme për qasje në dokumente publike, për të pasqyruar sa më mirë punën dhe llogaridhënien e zyrtarëve të shtetit. A mendonit që është problemet e procedurat në qasjen e tyre dokumenteve, apo procedurat ku refuzohet kërkesa, edhe pastaj arsyetohen tek pjesa e procedurimit? Nuk ka të bëj me procedurat, sa ka të bëj me çështje që mund ta quaj të ndjeshme ndoshta për qeveritar, nëse ka pas keqpërdorime. Nga ajo që kemi pa rreth 244 milion euro gjatë vitit të kaluar janë shpenzu për shpërnësime. Do të thotë është një shumë mjaft e madhe që ka shku për këtë proces. Kemi qytetar të ndryshëm që tregojnë se ju ka vlerësu prona ta zënë me 1000 euro e fqiut në gjithë me të ju ka vlerësu prona 10000 euro. Do të thotë kemi pas reagime të tilla dhe nga qytetarët vetë që janë banorë të atyre pjesëve dhe kjo na ka bërë që ne të insistojmë që ti shohim vlerësimet për secilën parcelëve që vetë. Ne nuk do ndalemi, do të vazhdojmë me kërku këto të dhëna apo dhe të tjera, sepse është e drejtë jona me i pa shpenzimet e kësaj qeverie. Ndërsa si është një qasje në medjave të Kosovës në këto dokumente? Po njësoj si edhe organizatat jo qeveritare dhe medjat shumë herë kanë probleme me i siguru të dhënat. Kemi pas edhe raste të medjave që edhe kanë fitu edhe pa di për shkak nëse nuk ka bëjësht birni me faturat e shpenzume për drejka. Doar ka të ishkrye ministrit thoqi, është problematik sepse ende nuk kanë arrit dhe vetë zëdhënsit dhe vetë zyrtarët që jenë përqasjen dokumente publike të institucionëve me pa sepse
është një drejt që nuk mundet me ta mohu as një zyrtar, pas një institucion. Është e drejt që ta garanton kushtetuta, ta garanton ligji për çasjen dokumente publike. Shumë herë ka pas raste që thirën në dhënat të klasifikume, po harrojnë me pas e një shpenzim i një kryetarit komunës, nëse i një ministri nuk mund tjetë edhe në fshetë, se e ka dëshmu të këndërtën edhe vendimi i gjykatës në rastin që përmenda më herët. Kështu që duhet një vetëdijsim pak më i madhë edhe i vetë zyrtarëve institucional, sepse është një drejtë që nuk mund të mohojmë. Mund të mohojmë, për mandej shkojnë edhe në për gjykata qoftë gazetartë, qoftë OJQ-t dhe vendimet besoj që herët apo vonë, ore, ju të gjithë të presin nga 10 vjetë si foli, po ta kemë përgjigjen. E kuptoj që gazetuarët e kam problemin për shkak të nxarjeve që nuk pret nxarja 10 vjetë me u trajtu, duhet të trajtuhet ma heret për shkak të kohës dhe afatit kohër të shkurt që e kam për të punu një raport një storje. Mirë po kjo nuk duhet me na dekurajun, e duhet kërkojmë dhe të qesim para publikut gjithë ato që ne mendojmë ku ka keq përdorimet në mëndshme. Unë mendoj që problematika është e njëjtë, dhe me thënë mungesa e qasjes në dokumente publike është e njëjtë qoftë për organizatat qeshërisë civile, po qoftë edhe për mediat. Është rëndësishme më kuptu nga publiku, e cilë fatkeqësisht institucionet tona nuk e kuptojnë, dhe me thënë rëndësin e momentumet, apo të, dhe me thënë të kohës kur ty të nevojitët aj informacion. Ta zëmë, ligji ka paraparë që mbrenda 7 ditëve, dhe me thënë të kriot qasje në dokumente. Mirë po, jo do mos dëshmërish, zyrtari duhet me prit me u kalu 7 dit për mi ofru qasje palës e cila ka kërku një dokument apo një informacion të caktum. Mandej, e kemi si pas ligjit edhe format e qasjes. Nëse shofim, dhe me thënë janë 3 format qasjes në dokumente apo informacione publike, që është kërkesa me goj, dhe me thënë një gojarisht mund të se cila palë, se cili qytetari në Republikën e Kosovës, gojarisht mundet t'i ushtroj kërkes për qasje në informacione dhe dokumente publike zyrtarve të një zyrtarve publik në përgjithsi. Dhe kjo formë Kosovë, dhe me thënë, zbatohet shumë pak nga zyrtarët për qasje apo zyrtarët të cilit do nivel të në shërbimin civil apo tjetër. Dhe me thënë, gjithmonë kërkohet që kërkesat për qasje të dorëzohen me shkrim, madje ka institucione caktume që edhe kërkesën për qasje me bu në formë fizike, pra do me thënë me protokollu në shërbimin për qytetar. Ndërsa ligji, do me thënë në zyrën për shërbimin për qytetar, ndërsa ligji e parashe edhe metodën tjetër e cilja është dërgimi kërkesës për qasje në dokumente publike për mes adresës elektronike apo për mes e-mailit. Po ashtu nuk ka format të strukturume se si duhet, qka duhet të përmbaj një kërkes për qasjen dokumente publike, pavarësisht që shumë institucione, dhe me thënë, e kanë zhvilluar një model apo një mosër e cila duhet, apo formular, e cila duhet me u përdor për me kërku qasje. Kështu që unë mendoj që institucionet, nëse e bëjmë krahasimin mes OJQ-ve edhe medjeve, institucionet duhet me u vetëdijsu, dhe me thënë, për rëndësinë e ofrimit të informacioneve, e sidomos të dokumenteve cilat kërkohen, qoftë nga shoqëria civile, qoftë nga mediat, e po ashtu duke pas një konsiderat të veçantë, sidomos për mediat, kur dihet që varësisht do me thënë tash nga angazhimi i medias apo ekipit medial, a duhet informacionit të sigurohet mbrenda ditës, sepse po punohen reportazhe që janë ditore, apo të lajmeve, etjere. Do me thënë, institucionet duhet me pas përkushtim edhe duhet me pas vullnet për me zbatu edhe me ndimu po ashtu, sepse edhe në bas ligje, do me thënë, janë të obligum, me ndimu, do me thënë, se cilin në kryerjen e detyrave dhe obligimeve të veta, e që në rastin tonë, ne si OJQ dhe media, vetëm përmes informacioneve dhe dokumenteve publike, mund të kryen punën tonë me profesionalizëm dhe me saktësi. Thank you.
Ne, kur kemi fillu një proces me testu institucionet e Kosovës sa janë transparente, në ka dalë, ky është raport i vjetër, po kur i kemi qumë mbi 300 kërkesa për qasin dokumente publike, 80% nuk na i kanë këthy, po kjo ka ndodhë në fillim, kur e kemi njësë këtë proces, e kemi njësë para 7 vjetëve. Kur e kemi pa këtë sindrom të zyrtarëve të shtetit që së këthejmë përgjigje, kena vendosë me bu padi. Padi strategjike. Kemi bo padi strategjike për shkak se kryeministri në atë kohë, që ishte Hashim Thaçi, nuk jepte qasje në fakturat e shpenzimeve që janë bo me pare publike. Na e qumë gjyqi zgjati heq ma pak se 5 vjetë, edhe në fund e fitum gjyqin, jo me Eulex, as të huj, po e fitum gjyqin me njerës të Kosovës në gjyqësi që kishin guxim. Pra ka qase, edhe prej asaj dite që kemi fitu qatë gjyq, krejt kryeministrat mas Hashim Thaçit, i kanë dhënë fakturat. I kemi marrë edhe fakturat e Hashim Thaçit, nëse i kujtohen venat e shtrejta, që edhe ushqimet e peshkut, famshme, që i ka hongër Hashim Thaçi me parët shtetit. Si do qofë, së është veçaj. Ramush Haradinaj, Isa Mustafa, Tash Abdullahoti, i kanë dhënë edhe shpenzimet, jënë bo njona prej modave të reja. Trendo bo, zyrtari publik kur vjen sët, me uruj që shpi hargjën paret edhe me i bo publike vetë, me kalëzu, zdia i po i kujtohet rasti kur Abdullahoti të kërë njësem veç pëhajmë, këqërë njësem veç dvogël. Kjo ishte përgjigje ndaj venave dhe ushqimi detit që e ka hongra, shimë thoa që me kalëzu që është maj mirë. Mu po pëlqen që kjo garë, njejt Vjosa Osmani ishte një intervjist para 2 jave 3 këtu, kalëzaj, qërë e soj ka hargju ka dreveceri, që sa pak o margjone. Po më pëlqen që kjo garë, që shuarit që kjo garë, mos të menojmë nga gazetarë, që pse qojmë një kërkes edhe së përgjigje zyrtari, na mu frustru mu bu nërvës, se na jena njerës mediatik dhe televizive duhet me na u përgjigje neve, jo, i kena gra punës me që zyrën ligjore që bën ma pak zhurëm se one, po që bën padi. Ka bu padi, e kena pitu. Tash, qka përdu me thonë, është rast precedent, jo krejt kontratat publike, transirëshme jemi të i marë, po është dalim të mersisht ma i mirë se para 10 vjetëve kërë në kom raportu, kërë shumë pak për këtune kontratave të rrugve për shemull, ose të shpenzimeve të mdojat shtetit të ndera kanë qenë të mbyllur, sot e ka fështirë një zyrtar me menu që mundët me mshef. Sot zyrtarët rruhen shumë a shumë se që janë rrujt para 10 vjetëve. Çdo qytetar ka të drejtë të di se si po shpenzohet tatimi që ai e paguan për shtet. Kështu qytetari informohet për cilësinë e qeverisjes apo abuzimet e mundshme të parasë publike. Sa është niveli që qytetarët të kërkojnë llogaridhënie në Kosovë për këtë? Si fal që nga viti 2009 tash jemi 2021, për kur jemi themelu, kemi pas një program, një projekt dhe veçant që jemi marrë me avokim, saj përket ligjit për qasin dokumente publike, informim të qytetarve, kemi pas vite ku kemi shku edhe në përfshatra, mi ju informu qytetarët, që duhet kërkojnë llogarinë nga vetë komuna, në mënyrë që edhe komunat në momentin që kanë kërkesa në këtë rast, prej shumë qytetarve dhe ato mandej vedisohen edhe saj përket mënyrës e shpenzimeve. Do të thëtë në momentin që e kuptojnë që qytetarët jenë të interesuar të dinë se ku përshkojnë parat e tyre, kemë edhe një vedisim në anën tjetër edhe të vetë zyrtarve saj përket mundësisë e keqë përdorimeve të mjetëve, të bugjetit të vetë komunës, këtë fakt që një farë mënyre është i vetë qytetarve të atyre komuna. Fatkecësht nuk është në nivelin e dëshirum. Tash e kemi një legjëtri që ka hinë fuqi, i cili fatkecësht nuk është duke u zbatu në mungën personi këq, komisioneri. Në këtë rast, ka 2 vite për bëhen, Kuvendi Kosovës ka dështuar të përzgjedh komisionerin për agjensin për informim dhe privatësi, sepse agjensia e dikorshme që ka qenë për mbrojtjen e dhënave personale, është ndryshu edhe emri dhe do të merret edhe me qasjen dokumente publike, po edhe me mbrojtje të dhënave,
dhe si rrjedhoi kemi edhe në ligjin për çështje për mbrojtjen e donav komisionerin. Dhe thotë ky komisioner do të merret me këto dy ligje që fatkeqësisht aktualisht janë të pazbatueshme sepse mungon komisioneri. Do thotë në tri konkurse rrodhazi ky institucion, do thotë Kuvendi i Kosovës, pavarësisht që kishte një memorandum me ministri me ambasadën britanike, soj përket procesit të rekrutimit, nuk arritën që ta kemi deputat, nuk e te i kalun vetën edhe partin, ta them ashtu, që ta votojnë personin që kishte më shumë tipik, qoftë edhe nga ekspertët britanik. E kemi monitoru tri proceset, si që tash të përzgjedhjes e komisionerit, sepse kemi po me shumë rëndësi, dhe të ky person, e duam një person në atë pozitë që është apolitik. Ky person do të vendosë çka do të jetë publike dhe çka jo, duke u thirrë në ligjin e përmbrojtjes së dhënave personale, qoftë edhe në ligjin për çasjen dokumente publike. Prandaj e kemi monitoruar duke pasi shumë të rëndësishëm. Këtë pozitë do të vazhdojmë ta monitorojmë kurdo që do të formohet kuvendi i ri. Besoj që do të fillojmë prapë procedurat. Ajo që ka e bën më të rëndësishëm pozitën e këtij komisioneri dhe që jap një fuqi ekzekutive është edhe shqiptimi i gjobave. Do të thotë komisioneri e ka mundësinë të shqiptojë gjoba qoftë për institucionin që refuzon një kërkesë për çasje, po qoftë edhe për zyrtarin. Dhe mendoj që një gjë e tillë do t'i vetësoj jashtë masës zyrtarët për çasjen dokumente publike, sidomos cilët shumicën e herave në pa djenin e tyne kemi pas raste kure ka kopë komplet nenin e një ligje dhe ta ka për cilë si përgjigje, që për neve ka qenë ofendim, duke pas parasysh se jem të umarë me këtë qështje që sa ko, edhe në munges të përgjigje së mirë fill, të asoj që ne kërkënim, a e mërë të copy-paste nenin e ligje dhe ta për cilë të në e-mail. Pra ndaj po mendoj që sa ma shpejt që ta kemi një komisioner, besoj shumë që ma një komisioner apolitik tim, ta kemi parasysh, dhe të kemi një gjendje më të mirë, sepse edhe vetë zyrtarët dhe të vedisohen, sepse askush nuk pranën të marrë një gjobë, pse i refuzohet një personi një kërkes, një dokument që vetë a i zyrtarën është ta do duhet të bënd të publik në website të X institucionit. Pra ndaj besoj shumë që komisioneri do të në letësoj pak punën gjithmonë nëse kemi një komisioner që nuk i përket asë një partije politike, dhe pse kemi po që do të ketë sfida në këtë drejtim, por ne do të vazhdojmë të monitorojmë këtë proces deri sa ta kemi një person adekuat në atë pozitë. Në Kosovë ekziston e drejta për çasje në dokumente publike, e cila është e drejtë e garantuar me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, e cila më pastaj për mënyrën dhe procedurën e cilën duhet ndjekur për me u kriju çasja në dokumente dhe informacione publike, do me thënë janë të krijuara ligje dhe akte të tjera në ligjore për mes të cilës krijohet kjo çasje. Në basë të kësaj regulative ligjore, ligje apo ligjvënësi ka parapar që të gjitha institucionet e Republikës së Kosovës, të cilët gjatë një vitit të caktuar, do me thënë, ofrojnë dokumente në dispozicion për publiku në bazë të kërkesës për çasjen dokumente publike, gjitha këto t'i regjistrojnë në një regjistër, të cilin më pastaj i adorzojnë zyrës për qeverisje të mirë, e cila funksionon në kuadër të zyrës së Kryeministrit të Republikës së Kosovës dhe të cilët më pastaj do me thënë publikojnë një raport në lidhje me statistikat për numrin do me thënë e të gjithë mbarshëm të kërkesave për çasjen dokumente publike në nivel vendi, në nivel lokal dhe në nivel qendror dhe po ashtu edhe për përqindjen apo shkallën e zbatimit apo të ofrimit të kërkesave të dokumenteve, do me thënë, të cilat janë kërkuar, shkallën e refuzimit, apo edhe shkallën e, do me thënë, refuzimit të kërkesave të cilat kanë qenë, do me thënë, si pas arsyës, ose nuk kanë qenë të hartuar a mirë, ose nuk është ditur se çfarë lloj dokumenti po kërkohet, e tjerë e tjerë. Tani më, në bazë të ligjit 3, ne kemi, i cili ka hyrë në fuqi në fund të vitit të kaluar, ne kemi, do me thënë, të parapam me ligj edhe
zgjedhje në një komisioneri për qasje në dokumente publike, i cili në bazë ligjit, do më thënë, ky komisioner do duhej, do më thënë, të raportonte edhe për çështjen e zbatimit të ligjit, do më thënë, edhe aspektin statistikor të zbatimit të ligjit, mirë po fatkeqësisht ky komisioner deri më tani nuk është zgjidhur nga kuvendi i Republikës së Kosovës, si ashtu siç parashihet me ligjin. Kjo normalisht se mungesa mos zgjedhja e komisionerit tregon në mënyrë domethënë shumë të pasër, le të themi, për gatishmërinë e institucioneve tona dhe deputetëve tonë në rrotë të parë për gatishmërinë domethënë për me pas në Kosovë të drejtë apo le të themi informacion të mjaftueshëm në dispozicion për publikun. Do më thënë kjo në mënyrë të thjeshtzuar, ndërsa nëse flasim, do më thënë për aspektet procedurale, juridike dhe mjetëve juridike në dispozicion cilve me mos zgjedhjen e këti komisioneri ju cënohen qytetarve të Republikës së Kosovës, po ashtu konsideroj që do të ishte, do duhej të përbënte shqetësim shumë serioz për deputet apo për parlamentin e Republikës së Kosovës në përgjithësi. Dhe në këtë kuptim, do më thonë, përgjithësi e shofim që edhe te çështja e komisionerit apo mos zgjidhja e komisionerit për çasjen dokumente publike, shofim që kemi një lojë politike se kandidati i cilës parti do duhej, në fakt do të ishte më potenciali apo duhej me u zgjedh kur bllokohen, domethënë votat në kuvend. Përgjithësi, e thashë edhe më herët, niveli i qasjes në dokumente publike në Kosovë, pavarësisht statistikave që janë publikuar viteve të kalume, apo nëse e marim në nivel komunal, kemi një, do me thënë, në bazë të sistemit të performancës, matjes së sistemit të performancës që bëhet nga Ministria Administrimit Pushtetit Lokal në nivel të komunave, në raportet periodike të tyre, thuhet që komunat, do me thëmë, performojnë një shkallë të lartë të realizimit apo të zbatimit të ligjit për qasjen e dokumente publike. Mirë po, nëse shohim edhe raportet e organizatave të ndryshme të shoqërisë civile, po dhe raportet e organizatës IMPO, do me thëmë, apo dhe përvojat personale të cilat i kemi me këto komuna, e shohim që këto statistika nuk janë, do me thëmë, të besueshme, dhe kemi pasur shumë raste ku i kemi argumentuar pse statistikat e paraqitura në raporte nuk janë të besueshme. Ta zëmë për shembull për një komunë respektive, ne kemi raporte individuale për nivelin e zbatimit të ligjit për çasjen dokumente publike dhe shohim që dhënat janë kundërthënëse. Menaj që është rrit vedia, sepse kemi shumë grupet interesi që sot bojnë kërkesa për qasjen zyrtare, dokumenta zyrtare, edhe e kemi për shembul, mu i me thonë që e përvoja me kryetartë komunave që e kemi pas tash, neve gjdo tre vjetë i kthehemi kryetarëve të komunave, me pas që kam bo dhe i kam plëcu premtimet, edhe po qojmë kërkesa shumë të mdoja dhe pingarkojmë zyret e informimit të komunave, të cilët në rinë gati, të cilët shumica cilëve japin qasje. Po e shojmë që kryetarët e kanë marë seriosisht pa din që e kena votë të kryeministri, edhe pse s'ka të bëj me ta, me njëherë i kanë qelë dhonat. Kërkush mos i kam shef masi që e kena fitu pa din, edhe janë mos thëm gati në gjithë komunë, përveç disave që si kemi pas këtu, në është tanë komuna sërve që ajo së ndodhë, shumisën e komunave janë publike shpenzimet që i bën kryetari i komunës. Po, mu i gjithashtu me të kalzu, e kemi pas një përvoj dramatike në mars të vitit kalun, kur nuk do ishim i bo publike tri marveshje që janë nënshkru në Mynhen në fillim të vitit, marveshja e kurudhave, marveshja e aeroplanave, marveshja e autostradës që u nënshkru mes Kosovës dhe Serbis në mbikëqyrin atëherë të Ministrisë e Infrastrukturës. Na pritëm tre muj me na dhënë qasje. Edhe që ka ndodhe, në fund, Ministria e Infrastrukturës tha, adi që ka, po jopim qasje, po hajde veçmi po, nuk mund është me i marë, na ligji, na mundësojke, ligji thot, ai që e bën kërkesën për qasje e vendos mënyrën që shpo dënë, apo dënë me i marë fizikisht, me i fotokopju, apo dënë veç me i po. E nuk na kalzon neve
pushteti apo qaj institucion qysh me i marë, pa marë parësysh a janë këto marveshje me Serbinë, a janë marveshje me Kinën. Kështu që, kur zyrtari i Ministrisë Infrastrukturës që i kishte nënshkru që të marveshje, më tha hajde mi marë, veç mi pa, unë shkova në zyre ti, ja kalzova ligjin, i thash që ligji ty të obligon me mi dhanë mu, jo veç mi pa. A i tha, valla, jo s'po pajtona me ty. Unë i thash, s'pajtosh me mune, ti marë qëto. Edhe i mora dhe ika. Edhe, që ka ndodhi, unë e menova që ligji ma mundësën, a i menoj këtë që i mundët, si të në here, me i majt ofër, se qështu jo mësu gazetarve mi u thonë, mune është veç mi pa. Që ka ndodhi në ardhë policia, foli me të dytë, në argumentu më Sicilianën tonë, thash që ligji o nanën teme, a i tha që është nanën e ti, edhe në fund, masi Ministri Infrastrukturës nuk dojke me im shef që ato marveshje, konkludum që une më imi marë. Po, për me mri dhe qëtë aty që ato është na me thënë ka herë duhet pak me zërë. Nuk duhet na me pritë që kjo këtë demokracia e Kosovës na vjen bashkë letë, na me pritë si gazetarë që si zoja e zotni kanë me na udhën institucionet me uqelë për neve, sepse ka demokraci. Jo, apo shojmë që apo ndodhe në Amerikë. Demokraci sa e sa me qindra vjetë, edhe prap hinë me dhunë të hinë në parlament pse s'ju pëlqen demokracia. Edhe na drejtë me thonë duhet pak në mënyrë shumë akom ngulëse me ja u vizatu zyrtarve që dojnë një Kosovë tjetër. Këtu është betej mes atyne që dojnë potencialisht një me kry punën në terë, edhe na që e kena zanot edhe pagumi, marim rrug për me zbardhë gjithë dhe venë ku ka terë. Është puna jonë, pagumi për qëtë punë, mjekët e kanë fështirë mes pandemisë, kanë reziku jetën e tëne, e kanë marë pandeminë për me kry punën e vetë, edhe na gazetarë zdo të pak mu që ditë nëse rezikon pak edhe për me kry punën tënde, që kjo është puna jonë. Me së dashur ka që kishim për këtë edicion të reportajet. Shpresoj se ju ka pëlqyer tema dhe zhvillimet që kemi pasur për ju, e ne do të shihemi përsëri me tematika tjera. Mirëmbesje!